Pas takimit të një ditë më parë me drejtoreshën e përgjithshme të tatimeve, Brisejda Sheha i ka qenë drejtori i tatim taksave Hysen Hysa, i cili ka hedhur dritë mbi atë se çfarë është diskutuar në mbledhje. Në takimin dieshim që kishim me drejtoreshën e përgjithshme, për sa i përket ishim përfshim tre institucione tjera përveç tatimeve. Duke qenë që plani masave që është bërë nga qeveria, do përfshihen edhe institucioni i AKU-s, inspektoriati shtetëror i punës dhe institucioni i shnetit publik. Duke qenë që drejtoria kishte ardhur për të dhënë udhëzimet përkatëse, ne sot kemi vazhdojmë me trajnimin e punojësve të institucioneve përkatëse që përmenda më sipër, në mënyrë që të njihen, duke qenë se është një fushë e re, për sa i përket tatimeve, që të njihen me detyrat dhe për të kënë sa më korrekt me biznesin. I pyetur se kur do nisin në terren aksionet e lajmëruara, Hysa u shpreh. Puna thëmë që është nisën, unë nuk thëmë që është nisën, subjektet janë sensibilizua dhe ne detyra jonë nuk është që të penalizojmë subjektet, por detyra jonë është që të sensibilizojmë subjektet që tjenë zbatim të ligjit. Dhe unë thëmë që puna ka fidua që me një shtator, duke qenë që kjo të regonë edhe shifet edhe në qëkërë, që bizneset janë nërgjësua dhe po vazhdojnë dokumentacionin në zbatim të ligjit. Ne në momentin sa të përfunojnë procedurat duke qenë që po bëhet ajo marrëveshje përbashkët në mes institucioneve, do fillojmë operimin. Mundet edhe nga dita hënë mund të fillojë. Hysen Hysa tha se është kërkuar nga drejtoresha përgjithshme e tatimeve që të mos ketë asnjë tolerim kundër informalitetit, ndërsa në terren do të punohet së bashku me AKU-n, Inspektoriatin Shtetëror të Punës, Shëndetin Publik, doganat, hetimin tatimor dhe krimin ekonomik. Prandaj gjatë ditës së sotme është punuar për sqarimin e administratës.